ka dalë një lajm tjetër, saqë nuk ka më kohë për të verifikuar dhe pastaj goditja tjetër që tani më po bëhet gjithmonë më shumë mod. Rasti për shumë me Rai Treshin, nuk do kështë ndodhur, edhe me Rai Treshin, nuk do kështë ndodhur në të shkuarën, që të bëjë një reportazh pa asnjë verifikim të atyre gjërave që thoshte. Megjithatë, gazetari Rai Treshit ka pretenduar që i qëndron gjërave që ka thënë dhe do ta nxjerrë reportazhin, sepse për mua ishte e patolerueshme dhe e pa drejtë që një reportazh i përlajmëruar të mos nxirret minimalisht duke bërë një argumentim, që mund të shtyhet për të verifikuar faktet, mund të shtyhet për të përfshirë palën tjetër, por jo ta injorosh një anoncim të një gjëje që ishte bërë. Unë nuk e di këtë pjesë sepse më thënë drejtën nuk e kam ndjekur në këtë aspekt. Po di që ajo që ndodhi nuk do të ndodhte para disa vitesh. Pra që të bësh një emision ku të marrësh në përgoj persona të cilët janë të gjallë, janë persona publik, kanë një përgjegjësi përpara gjithë dhe të mos kërkosh versionin e tyre të ngjarjeve ose të mos verifikosh çfarë thua për ta. Nëse ata i referoheshin mediave shqiptare në pjesën qendrore të tyre dhe të gjitha gjërat që kishin nxjerr nuk është që nuk janë publikuar në mediat shqiptare më parë. Kjo është pjesë tjetër e bisedës se nuk do të zgjatim te kjo, po faktikisht jo ishin referuar, po ato të gjitha ishin gjëra të marra nga këtu. Po një media mund të referohet në mediave lokale. Dhe dakord, por në momentin kur ti merr nga një burim tjetër një lajm ose një tërsi faktesh në thonjza që janë problematike dhe asë nuk i verifikon dhe nga tjetër të njëtët viktima të atyre që ti ke marë ti i ri godet pa bërë verifikim, kjo nuk të kështë ndodhë më para. E kjitha të unë? Të e thash në këtë sens. Dhe pastaj pjesa kulmore fare ishte mohimi i faktit që ndërkohë përgjigjet të cilat ata i kishin kërkuar, i kishin marrë dhe nuk i publikuan. Kjo është e drejtë e tyre pasaj ti përfshin apo mos i përfshin. Dhe që të mos i përfshin është e drejtë e tyre. Mund të jetë e drejtë e tyre dhe është një drejtë abuzive. Por është e drejtë e tyre. Por që të thonë që nuk i kemi. Jo, mirë, kjo pasaj kjo nuk qëndron. Po që të drejtën e tyre për ti përfshin ose mos i përfshin funksion të investigimit që kanë bërë. Pa hyrë në detaje në këtë punë, unë mendoj që këtu ka një revansh, po themi, të spektaklit, të nevojës për audiencë, të nevojës për të tërhequr sa më shumë vëmendje dhe për të ushqyer publikun me sa më shumë ngjarje dhe me sa më shumë interpretime të cilat e fusin publikun jo më në një marrëdhënie më thonjë za të mërzitshme me të vërtetën, po një marrëdhënie shumë tërheqëse me gënjeshtrën, me fiksionin, me filmin, komplotin, konspiracionin.